Do të mbahet protesta e kryesuar nga Sali Berisha në sheshin përpara kryeministrisë në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Po të folur për këtë kam të ftuar në një lidhje direkte zotin Fatmir Merkoçi, analist. Zoti Merkoçi, faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit edhe juve. Zoti Merkoçi, çfarë prisni nga kjo protestë e opozitës ditën e sotme në orën 6 përpara kryeministrisë? Ajo që ka deklaruar Partia Demokratike apo vetë Berisha që do jetë një protestë pa kthim, një protestë deri në rrëzimin e këtij Ramës. Të shohim se si do heci, si do jetë agjenda e protestës, a do ketë përballje, përplasje, apo do jetë thjesht një protestë e qetë dhe paqësore, e kthyer në miting, që do të vazhdojnë ndoshta me faza apo me ditë, këtë do ta shohim, pasi absolutisht asnjë nga deputetët apo drejtuesit e Partisë Demokratike nuk japin shpjegime, nuk thonë asgjë, por vetëm përsërisin atë çfarë thot Berisha, sepse gjithkush aty nuk mund të flasë dhe nuk mund të bëjë absolutisht asnjë lloj veprimi pa e deklaruar Berisha në radhë të parë, dhe pastaj ata bëjnë atë ishën e pasme, duke ripërsëritur atë çfarë thot Berisha. Por ajo që u kuptua të paktën nga fjala e Berishës, po dhe nga këta portavoçet e PD-s, del qartë që ky është dita e parë apo fillimi i kësaj proteste. Çka nënt kuptoj se nuk do jetë proteste vazhdueshme, do jetë një protestë e cila do mbyllet po sot, por të lënë një ditë tjetër, ditë më afërt apo më e largët, ajo që do ta vendosë pastaj vetë Partia Demokratike apo vetë Berisha do ta deklarojë. Kështu që deri në këto momente nuk ka ndonjë sinjal më të qartë se sa kaq, por ajo që më bëri përshtypje ishte personi pjesëmarrja që një herë deklaruar që do të jetë një pjesëmarrje shumë e madhe, pastaj u deklaruar ke 3000 vet, tash thonë edhe sikur 1000 vet të bien, nuk është problem. Ajo që unë e kam thënë që protestat apo revoltat nuk kanë nevojë shumë për numra, se sa për frymën, për kauzën dhe për alternativën që përcjell protestë. A do jetë kjo protestë e cila do përcjelli frymë, apo do jetë një protestë e cila vetëm do flasin disa individ, dhe do mbyllet me atë foljen e individëve, apo do jetë një protestë e cila do gjallërojë, do japi frymë. Protestat zakonisht gjallërojnë gjatë kohës së drejtuesve të protestës, ku përcjellin atë frymën, ngajnë atë entuziazmin e protestës. Do ta shohim sot nëse do jetë një gjë e tillë apo nuk do jetë. Por duke qenë të konsumuar mjaft shumë në të gjithë deklaratat e bëra deri më tani, dhe jam i bindur se do fillojnë të ripërsërisin atë hajdutërinë që ka bërë qeveria Rama, vetë Rama, Balluku apo Akshi apo persona të tjerë, kështu që do ngelin tek ajo retorika e të ripërsëriturve gjëra pa hedhur atë frymën që themon tek protesta, se protestuesi do t'i përcjellësh frymën që ta entuziazmosh, ta elektrizosh, ta ndezësh protestën. A do jenë gjendje ta bëjnë, nuk e di. A do jenë gjendje ta bëjnë apo nuk do jenë gjendje ta bëjnë, por ajo që unë gjithmonë dyshoj tek kjo protestë, dyshoj tek ajo pjesa që çdo gjë të t'i referohet Berisha. Pra çdo folës aty do filloj përshëndetje profesor, doktor, docent Sali Berisha, pastaj do filloj atë fjalimin, atë retorikën e famshme, dhe do ngelin ne aty. Dhe kjo është ajo që unë, edhe në shkrimet e mia, kam thënë, nuk është individi ai që e bën atë kërkesën për të marrë pushtetin. Duhet jetë fryma, duhet jetë kauza, duhet jetë e gjithë situata të ndërtohet e atillë për të ardhur tek pushteti. Megjithatë, është shumë shpejt për të folur, pa parë të paktën ditën e parë të saj,
Unë e di shumë mirë që asnjë qeveri nuk bie me një ditë apo me një orë apo me 2 orë protestë. Do një vazhdimsi. Por ajo pjesa tjetër pastaj që e shoh si një përçarje të opozitës, sepse të gjitha partitë dolën në protestë në ditë të ndryshme, duke filluar me qorrin ditën e njëjtë, ditën e premte doli Sheaj, ditën e shtunë doli Llapaj, të dielën u bë pushim, tash i shohim të hanë se çfarë do ndodhi. Po nëse do të ishte vërtet një opozitë e bashkuar, do t'i lënë ato cicmicet, besoj se do ishte ndryshe, por më tepër e shoh si faktorizim që këta kërkojnë të bëjnë duke bërë këto lloj manovrash, themi, më mirë me thënë se sa protesta si ishte asnjëra nga këta, si ishte në protestit të tregonte atë entuziazmin e njerëzve, dhe t'i bënte të detyronte njerëzit për të ardhur në protestë. Zoti Markoçi, as ka skenar dhune ditën e sotme? Frika tek partitë politike kjo është që nëse ka skenar dhune, unë prandaj them gjithmonë që partitë politike nuk bëjnë as protesta, as revolta, për një arsye të thjeshtë, sepse çdo parti politike e cila përdor dhunën, gjithmonë është ajo frika që do quhet një parti e dhunës, një parti e kupton të t'i bashkangjitet, pra partisë do t'i bashkangjitet edhe dhuna, gjë që në politikë nuk pranohet kjo lloj dhune, nuk pranohet, domethënë të bëhet i kundër, ndryshon dhuna që ti përdor brenda sallës parlamentit me dhunën të cilën ti e përdor kashi policisë, ushtrisë, gardës, çdo gjë që mund të jetë aty. Dhe këtu pastaj futen ato, prandaj gjithmonë ngul këmbë tek ajo pjesa që partitë politike nuk bëjnë dot revolta apo protesta, sepse vetë fjala protestë do të thotë dhunë. Kur themi protestë është dhunë. Dhe kur themi revolt, patjetër që është akoma më tepër, dhunë më e theksuar, kështu që kjo është frika, domethënë, tek partitë politike, të cilat marrin përsipër të bëjnë protesta apo revolta në këtë lloj forme, duke marrë atë kostën përsipër, pastaj atë kostën e dhunës, sepse nuk mund ta ndalosh pastaj nëse dikush bën një dhunë që mund të jenë edhe të infiltruar brenda protestës, dhe një protestë e cila thohet ne do të bëjmë protestën, po do jenë qytetarët që do ta bëjmë, atë nëse janë qytetarët, atëherë mos i thirrni protestën, le ta thrasin, le dalin qytetarët vetë, dhe ti mos marrësh atë kostën e dhunës. Dhe gjithmonë, nëse e keni vënë re në 35 vitet, 34 vite se në Thënjishin ishte proteste bërë nga sindikatët, por në 34 vite që kanë bërë partitë politike, kanë bërë protestë, gjithmonë kanë marrë me vete kostën e dhunës dhe janë quajtur partitë të dhunës. Dhe qoftë një krah, qoftë krahu tjetër, të dy krahët dhe kanë marrë këtë kostë. Dhe asnjëherë nuk kanë pasur rezultat për rrëzimin qeverish. Dhuna është pjesë e asaj planetas që a do të jenë këta në gjendje ta drejtojnë dhe ta krijojnë, se dhuna dhe krijohet në përplasje që i bën me policinë, më tash, po a do jenë këta në këtë lloj forme? Nëse janë në këtë lloj forme, atëherë tregon se do t'i japim edhe një armë tjetër Ramës, edhe të themi që Rama tashmë po ka drejt që të thotë pastaj që ja partia opozita përdori dhunën, përdori këtë, përdori atë. Pra kjo është ajo dilema, aty kam, domethënë maja teoretikës se nga shkon, nga anon. Gjithsesi, deri tani nuk kanë thënë, domethënë, por kanë thënë atë shprehjen që e ka populli, por populli nuk më, kur e thret nuk ka gjë në dorë populli, e ti drejtuesi protestës, e ti ai organizatori dhe skenaristi i asaj proteste.